Në këtë periudhë pandemie, Bashkia e Korçës është e para në vend që po kujdeset për mbarvajtjen e edukimit të fëmijëve në kopshte. Në pjesën më të madhe të kopshteve të qytetit, javët e fundit janë konfirmuar me COVID apo janë të dyshuar një numër i lartë edukatoresh. Numri i lartë të infektuarëve në institucionet arsimore ka detyruar Bashkinë e Korçës që të bëjë një njoftim zyrtar, ku i bën thirrje të gjithë kandidatëve të profilit arsimi parashkollor për t'u bashkuar thirrjes dhe të aplikojnë në Bashkinë e Korçës vullnetarisht për të bërë pjesë e zhvillimit normal të mësimit. Drejtoresha për marrëdhëniet me publikun në këtë bashki, Larisa Katundi, tregon më shumë detaje për këtë nismë. Ne kemi shpallur të njoftim për të afruar të gjithë kandidatët të cilët janë të regjistruar në portal dhe që kanë dëshirë vullnetarisht, sezonalisht, pra për kohë të përkohshme, të jenë të punësuar pranë stafeve të kopshteve të Bashkisë së Korçës. Këtyre stafeve të bashkinë ngjiten pra praktikantë, mësues të cilët janë të kualifikuar, momentalisht janë papunësuar dhe kanë nevojë që të kryejnë praktikën mësimore. Ka shumë mësues të cilët janë të interesuar për të qenë pjesë e kësaj nisme. Virusi është prapur dhe në gjykatën e Krujës. Pozitiv ka rezultuar kancelari dhe përpasoi një pjesë punonjësve janë karantinuar. Pas këtij lajmi është vendosur mbyllja e gjykatës derisa pjesa tjetër e stafit të kryejë testin dhe të marrë përgjigje. Me COVID është konfirmuar dhe një ginekolog në qytetin e Elbasanit. Mësohet se ai prej 2 ditësh është izoluar në banesë dhe është në gjendje të qëndrueshme shëndetësore.